E vërteta e frutit dragojit. Kur të filloni të hani frutin e dragojit, se si pas gjasave duhet konsumuar, të mbani mend se ky është një nga frutat më të dobishëm që mund të konsumoni në njëherë, dhe ja arsyet. Fruti dragojit mund të reduktoj rrezikun e diabetit, madje edhe të kancerit. Ndihmon edhe në forcimin e imunitetit, njëkohësisht edhe të tretjes. Ky frut është vendas i Meksikës dhe është një nga frutat më të rrallë në botë. Quhet ndryshe dhe pitaja. I thon fruti dragojit sepse ngjason me një top zjarri, sepse ka një aromë shpërthyese dhe shumë i pasur me veti të dobishme për trupin e njeriut. Legjenda tregon se gjatë betejave mes dragonjve dhe njeriut, dragonjt, kur humbën, frymën e fundit e lëshuar nga goja ishte pikërisht fruti pitajës. Fruti dragojit është i vlerësuar numri 7 në shkallën e pH-s të alkalinitetit, që do të thotë se shëron trupin, ose e çliron atë nga mukoza në mënyrë që të mos të sëmuret më. Dieta alkaline u zbulua për herë të parë nga një mjek popullor, i quajtur Dr. Sebi, i cili, sipas gjasave, ka shëruar miliona njerëz në mbar botën, dhe këtë e ka bërë komplet falas, madje edhe me disa emra të famshëm. Por me sa duket, tregohet se një shoqëri ndërkombëtare, pasi e denancoi, u akuzua për përdorim ilaçesh pa leje. Por me dëshmi të bimbe medicinale, doli i pafajshëm. Por u padit dhe u fut sërish brenda. Dhe në vitin 2016 aty vdiq. Dihet se ka kompani që përfitojnë nga një person i sëmur ose i dobët dhe jo nga një njeri i shëndetshëm. Dhe këtu është për të reflektuar, por nuk kuptoj se ku qëndron problemi, ku disa mjek popullor që përdorin barna përse përndiqen. Nejse, mjekësia e avancuar i ka bazat në mjekësinë popullore, sepse aty e filluam, dhe aty në barna do rikthehemi.